Po mirë, nga disa milion shqiptare, po them, vajza, se nuk kam statistika, ne da në basë më dimon në statistikë, sa shë vajza shqiptare kemi që frymojnë për momente, nuk e dim. Po, duke qënë se, në ti thua në tërsi, në si tërsi, shqiptar, tërsi, po, në qënë se, po, raporti është 3-1, 10 milion shqiptare jemi, Gerti duhet i bëllogaritë është qënë statistika. Në Itali, sa mund tjenë shumë për afërsi? Po 3-1 nga 5.000 italian, 5.000 shqiptar që janë italisë. Po, si bie? Kotë, edhe po llogarisim që 250.000 prej tyre mund të jenë goca dhe Gerti del me të vetmen vajzë shqiptare që është Saida. Nga gjithë këto shqiptare kudon në botë. Saida friksor për fakt? Jo, jo fare. Pse më? Fakti që ai s'ka dalë asnjëherë me një vajzë shqiptare. Shqipto të ka diferenca, ëh? Besoj je përgatitur për këtë. Po i bie që mua më ka vlerësuar shumë dhe më ka njohur për këtë që jam. Edhe ato gota që kanë njohur thjesht nuk kanë që karakteri i ti, tij. Varet ja shumë gjëra me marrëdhëniet ose nuk e di. Ose të bëhem pak e keqe un tani. Ose? Se ka filluar të më dalë nami që jam çike keqe. Ose Gerti ka vendosur që ose mbas edhe e dinte që çfarë do eksperiencë të krijonte në jetën e tij, ajo vajza tek e cila ai do me dëshirë potencialisht do qëndronte përgjithmonë, do ishte një gocë e vendindjes vetë e adheut vetë. Sepse nuk është rastësi që ti vjen në përputhje në këtë moshë, në këtë moment të jetës, dëshiron të njohësh një vajzë shqiptare, si të vetmi që ti ke patur në njëherë si partnere. Dhe... Pra, shkurt muhabeti doje një gocë shqiptare për seriozisht. Unë se besoj, nuk më duket të gjerë. Jo, se ne që unë jam 30 vjeç, që hera parë, po unë da kap ke megi, thoi jem 250.000, po 250.000 në përgjithshme, pasaj ti e do të pastër, supozoj, do ndash për gjys, e do të mosh, do ndash për gjys, e do me flok zeza, do ndash për gjys, e do të gjatë, do ndash pra për gjys. Dere sa të shkoj, kënjë. Po ishën 250.000, po këtu 6 gota kishën, he. Për mirë, po... E gjete me s'gjash, nuk e gjete me s'gjash. Sa i dja o më i gjatë se vajzët e tjera. I ka flokët, e kupton njën? Ishte fatë. E jam në seksi në gjithë vajzët e tjera, mund e ta thuash? Je moj mirë. Mirë. Kujtasë në kësot toksike, e që gjeloze, shu që kujdes. E buble, e buble. Gjashmi e pasër, po. Hajtë të qarëmëmi pra paskes, a ide. Wow, miti. Ska gjithë ti more Gertin. Qëtëso, ti jenë avantaj. Ok, Gertin, më mirë. Me qënë se shumë është, ti e ke diskutuar dhe në program, pra historinë e motrës tënde, dhe ka qënë një ngjarje për cilën ti shumë pak për të mos thënë asnjëherë nuk e dashur që të flasësh edhe jashtë programit dhe unë të kam thënë që për mua ajo ishte arritje tek ty dhe gëzohem që e bëre, por gjithashtu ti kalon një tjetër barrierë. Ti vendos që Saida si bësh një dhuratë aq simbolike siç është një medaljon me fytyrën e motrës tënde. Jo, unë do ta kap ke kur ju falenderova për puthën gjithë, sepse vërtet arrita me far pikë që akoma nuk isha tek guxim. Të vish ke kjo emision e të arrish të kapësh paktën atë forcë, për mu o fitarja parë. E kupton, me që quj se i dhe në fitarja dytë dhe fitarja më e madhe, bona 1+1 edhe i bashkova këto gjojna. Fitarja parë me fitarën e dytë, thjesht ka që këto erë dhe shumë natyrshme me bo me se i dhe në këte gjo. Pra ne falenderoj edhe për puthen, sidomos sepse o dhe se i dhe këtu, shu që 2x1 bëhot, edhe për këte gjo e bona, kur të e bona, dole shumë natyrshme, mirë dhe me bo vetë, gjeta të guzim edhe bona të hapë për se i dhe. Saida, ti e di që është thyer një akull shumë i madh i brenda Gertit që ka marrë këtë hap me ty. Ti e di që është një dhuratë që për atë ka një vlerë shumë të madhe. Ty si të bën të ndihesh, se është dhe përgjegjësi që ti mund të kesh fakti që ti do mbash atë dhuratë të Gertit. Ka shumë vlera si dhuratë. Do të thotë që edhe unë kam vlera shumë për Gertin dhe ajo dhurata ishte mua e çmuar dhe për mua do ngelet e çmuar dhe do ngelet në zemrën time. Gjithmonë unë do jem bashkë me atë. Edhe e vlerësoj shumë dhuratën që bëri. E kam shumë emocione kur e përmend ose kur e kujtoj. Qetësohu, e di. Unë e përmenda dhe thash që kjo është edhe përgjegjësi. Fakti që ti duhet të do ta kesh gjithmonë me vete këtë dhuratë të Gertit. Është përgjegjësi shumë e madhe dhe është dhurata më e çmuar për mua. Edhe dua ta falenderoj shumë. Jo, unë e kuptoj që ke ka emociona, po du që të kuptoj që ti ke pale vujtje, të kupton. Moment që e bona,
unë si kur atë pish e hoqa, e kupton, gjatim bane mu, ta prej atë, nuk e di, kur jenë ujnë tokë, e kuptana? Kur nuk e shef fatë, e shef djelin, për nuk arrin do të dalësh nga ujti. Unë atë moment me ty dola nga ujti, e kupton? Nuk ose duhe me të voni përgjësi ty. Thesh doja, atë vujtje. Andaj. Ta kuptosh që në me nuk vuj mo. Kom që i njëri me shumë nerva, moment që u prekta jo tem, unë nuk shifja të zezë. Nuk shifja mo për ba njëri, nuk e shifja do të mo. E kupto, kur se në me, edhe kur flasë për motrën, e di që të kom ty afer, edhe në me i shof njërit, i shof njërzit, e kupton. Nuk i shof mo gjë të zezë. Ka fillu ka alë drita. Edhe unë mendoj që drita jetë ti në këtë rast. E kupton. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Dhe kjo ishte. Unë mendoj që nëse dikush mund të kishte ndo një pikpyetje, mbas kësaj dhe mbas duratës, besoj se është shumë e qartë për gjithë, sepse nëse ka një gjë me cilën Gerti, po besoj kushdo tjetër nuk do luante për hir të spektaklit, apo është pikërisht kjo. Pra Gerti nuk besoj se do t'i bënte dhuratë, do thoshte gjithë këto fjalë, duke futur në mes plagën dhe dhimbjen e tij më të madhe. Kjo që ka bër është sa i dhe mendoj treguesi më i madh i asaj se çka Gerti vërtet ndjen për ty. Neda, unë jam shumë kureshtare dhe mbas edhe çike merakosur për se si e percepton Saide këtë dhuratë, mos mbase peshon më shumë ndjenja e përgjegjësisë dhe e faktit që okay, unë përballë jam me këtë djalin që ndihet në këtë formë për mua. Po pasi edhe e di çfarë më bën përshtypje mua, më bën përshtypje fakti që të gjitha këto ti më duket sikur i merr si prova që Gerti ka një afeksion dhe një ndjesi të sinqertë për ty. Dhe pyetja ime është kjo, ti çfarë si do e trajtosh këtë gjë pasi të bindesh plotësisht që Gerti është 100% pas teje? Çfarë do vi pas kësaj? Më kupton çfarë dua të them? Do vinë gjëra shumë të bukura dhe ajo dhurat, siç thash, do jetë gjithmonë me mua dhe bashkë me Gertin. Të trëm një çikë përgjësia? Jo, nuk po trëm. Thjesht kur kam emocione që dua të them shumë gjëra, po thjesht bllokohem. Kupton? Por që e vlerësoj shumë, tepër shumë. Tepër. Mua më duket sikur Saidja është akoma në re. Duket sikur Saidës nuk i besohet që dikush e dashuron kaj shumë dhe e do kaj shumë dhe e vë në qëndër të botës edhe të marrëdhënies, po duhet të fillosh të mësohesh me këtë dhe duhet të heqësh nga mendja idenë që ti nuk vlen mjaftueshëm, sepse kjo është një ndjesi që unë kam perceptuar te ty dhe nuk më pëlqen, sepse je një vajzë shumë e bukur, je një vajzë shumë inteligjente, je një vajzë shumë e fortë, je një vajzë me zemër shumë të pastër dhe po, ti meriton që dikush të dojë për gjitha këto vlera që ti ke. Fillo mendoje dhe shikoj veten tënde në këtë mënyrë sepse Gerti ty kështu të shikon. Vetëm ti duhet fillosh ta shikosh veten tënde kështu. Edhe diçka, Gerti, nëse do më lejosh, ti e di që unë jam njëri pozitiv shumë kundrejt teje dhe nuk e kam fshirë asnjëherë gjithë vlerësimin që kam për ty. E vlerësoj shumë mënyrën se si ti e trajton këtë gocën, edhe në shumë aspekte, si vajzë vetë, si opinioniste këtij emisioni, po edhe si nëna, ku ka më mirë që të kesh vajzën dhe ta trajtoja ideali në formën që e trajton ti. Vetëm duhet të bësh kujdes të lutem me love bombing quhet që ti i bën kësaj goce. Pra, ke i tërkon duke i vërtetuar dhe i treguar që e do, që e vlerëson, që e bën. Dhe pa dashur do mund të krijosh një reagim i çik të rrezikshëm brenda saj, sepse ti nuk je një çun perfekt. Domethënë, avash do vi një moment që ti do nxjerrësh ca gjëra që asaj nuk do i pëlqejnë, që ajo nuk do i vlerësoj. Po në këtë formë ke për ta mbytur në thonjza me të mirë, me dashuri, me pambuk, po doja heqë si në cikë zërën për thonë Gerti, shiko, se kjo gjëja mua nuk më pëlqen, po nëse Saidja kujton që çfarë ke bërë ti për Saiden, e mbyll një herë gojën, e mbyll dy herë, e mbyll tre herë, dhe më sa di unë jam shumë e bindur që ti ke nevojë për sinqeritet në këtë raport. Pra 100% lirshmëri. Pra kjo është vetëm ajo gjë që mua më merakos te kjo shpërthimi okay. I gjithë gjërave që ti bën asaj. Jo, e vërtet, po ta mendosh mirë, Neda, unë fillova me tregu më të keqët. Edhe ato gjëra që thon mami im për mua nuk doja ti tregoja. Mirë, Gerti, m'fal. M'fal Gerti, jo, se kemi okay. Një ndryshim programi. Okej. Me qënë se shumë prej nesh këtu menduam që Saidja është edhe pa fjallë, ashtu e sa dhe Saidja vetë, Saidja është shumë emocionuar, Gerti ka preku shumë e këtë gjestë, pa jo nuk disi të shprehet, ajo thjesht do t'ja vërtetoj në vazhdim, që Saidja
do të jetë me Gertin. Saidia ka bërë një kërkesë, o Zot, s'më besohet akoma që kjo gjë do ndodhë dhe nuk do ta besoj derisa ta shikoj duke ndodhur. Uf, Saidia ka bërë një kërkesë për t'i lexuar sot Gertit një letër, sepse nëse s'do kishte letrën, ju e pat, Saides do t'i humbnin fjalët. Prandaj tani Saida dhe Gerti ju lutesha që të vinit në qendër të skenës. O Zot. Pas ke bërë surprizë? Si kur e dije që ishe pa fjallë? E dheve që ishe pa fjallë dhe bane dhe e trënë? A për të dalë të është ti? Jo, jo, ti. Ti, avash, avash. Gert, kur nisëm këta eksperiencë, Grije, Zari! Grije, Zari! Grije, Zari! Grije, Zari! Ok. Gert, kur e nisëm këtë eksperiencë, nuk e dija çfarë do më priste. Kujtoj si tani herën e parë që të kam parë në audicionit, në shikimin tënd, misterioz. E kam parë... Besë majë. Jo, nuk ka gjë. Thjesht. Uj. Saide, lutem, Julio, mund të vi dikush? Saide. Një sekundë, mund të cilë pak alkohol. Uj, uj, i do t'i mas. I din që kuj, uj, Saide. Saide. I ka rënë fikët. Shkëdore, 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 shkëdore. Rikthehemi në studio pas një momenti as pak thjesht u detyruam të kalojmë. Saidja është mirë, ndjej detyrimin t'ja u them këtë edhe ju që po na ndiqni nga shtëpia. Ne u përpoqëm të japim ndihmën e parë, tani është në dorën e profesionistëve. Parametrat jetësor i kanë në rregull. Dhe më duhet t'ju falenderoj çuna dhe goca të gjithë për kontributin që patëm. Ishte situatë për mua personalisht shumë e vështirë, me vëmendje edhe për ju. Ishte hera e parë që më duhet të ndeshesha me diçka të tillë dhe më gjeti edhe të papërgatitur. Më duhet ta pranoj këtë, shumë e gabuar. Na duhet të dimë në çdo rast të japim ndihmën e parë dhe për këtë më duhet vërtet t'ju falenderoj. Ajo që është e rëndësishme është që Saidia tani është mirë, është ne i kemi dhënë mundësinë që të largohet nga studioja. Dhe të marrë vetën, sepse për ne shëndeti i Saidës dhe i kujdo këtu është sigurisht primari, edhe pse Saidia në fakt donte shumë që të çonte deri në fund misionin e saj. Pra atë surprizë që kishte përgatitur për Gertin, të cilën fatkeqësisht nuk mundi asta nista. Mjafto të jetë mirë, mjafto me vërtet të jetë mirë. Saidia na tha gjithashtu që këtë episode të tilla ka kaluar edhe herë të tjera më parë. Kjo si pasojë e emocioneve shumë të forta që mund të përjetoj her pas here. Tani doja një koment, unë po e shikoja Saiden këtu në fakt përpara Gertit duke lexuar letrën dhe po dridhej. Unë shija që e kishte shumë të vështirë që të belbëzonte fjalët që kishte shkruar në letër. Nuk e mendoja kurrë që do të shkonte kështu, por emocionet e Saides ishin shumë të dukshme. Ti Gerti, meqense e nje edhe më shumë edhe kemë të afërta, e ndjeve këtë gjë? E ndjeve sepse po putrajmte më shumë se duhet, po dridhte. Letra po vazhdonte më dridh sa më shumë edhe pashë po vite afër meje. Po jo se dash më ofru për afirmitet, nuk ishte mirë, i mbylli syt, po u dridhte dhe e kuptova që nuk ishte më mirë, u bllokua totalisht. Kështu që tani jam mirë edhe në vërtetë, ajo ka rëndësi për mua. Neda. Edhe unë kisha çik të vështirë për të kuptuar çfarë po ndodhte. Pati edhe një nisje me shumë diskutime për gjithë takimin që pati Saidia me Gertin. Mbase të gjitha këto edhe në fund momenti kulminant. Po sigurisht, sepse nuk është e thjeshtë. Ne e dimë që nuk është një emision i thjeshtë dhe ka gjithmonë debate, diskutime, shumë presion, është një presion jashtëzakonshëm këtu në studio dhe Saide është një vajzë shumë e ndjeshme dhe sigurisht kjo që nga një gjë që ndodh ka, se ne nuk e dinim që i ka ndodhur ndër në të shkuarën kur ndjen emocionet më dha, truri reagon në këtë formë që mbase për vendmbrojtje, mbase për tu qetësuar, është një gjë që sigurisht duhet parë. Tani me rëndësi ka që është mirë që është me mjekën e me mjekën jashtë, kështu që shpresojmë që të rikthehet mes nesh shumë shpejt për të vazhduar atë gjën e bukur që
që kishte nisur. Olona, shikoj, njeriu kalon në shok emocional edhe ku përjeton shumë emocione të bukura, edhe sa ia ishte shumë e lumtur për gjithçka që po ndodhte këtu. Dhe mënyra se si trupi i saj, mendja e saj reagoi ishte në këtë formë. Është një vajzë ndjeshme dhe Gerti duhet të ketë kujdes dy fish. Absolutisht. Që mos i dhuroj emocione kaq të forta, qoftë edhe të bukura dhe t'ia sjellë gjërat pak më butë. Po. Po, rëndësi ka që është mirë dhe shumë e rëndësishme që të kuptosh tjetrin, atë që mund të jetë partneri i jetës, të di se si cilësh me ta. Ishte të rëndici, ishte dhe traumatike, ne duhet të mbledhim vetëm këtu, se fatmirësisht Sahidja është mirë, unë e para, situata që shpresoj mos na ndodhin më në studio, prandaj duhet jemi dhe të kujdesshëm, sepse nuk e dim se si njerëzit i përjetojnë emocionet. Tani, Gerte, mund t'i ikësh të Sahidja. T'lutem, Gerte, vazhdo, qëndroj pranë Sahides, dhe riktheoni më të fuqishëm se kur. Ishte shumë e bukur për të qenë e vërtetë, e gjithë situata këtu për deri për para ati momentit, dhe me thëmë vetëm gjëra të bukra, vetëm emocione pozitive, dhe nuk e di pse gjithmonë në rastet të tila, nuk mund të qojmë dot atë gëzimin dhe lumturinë deri në fund. Shumë e vërtetë, nuk e di pse shka që vështirë, sa duke të gjdoj mirë ka një kosto, po. Do t'i masë. Okej, okay, e kalojmë pra, përpiqemi të qetësohemi dhe i rikthehemi programit, sepse të gjithë jemi mirë me shëndet optimal, fal Zotit. Mirë? Tani, do të kthehemi në një moment tjetër. Bëhet fjalë për një dyshe cila ka ndryshuar pak balancat dhe polet në këtë program. Po flas për Vedatin dhe Roelën. Vedati në fakt, të cilin ju shumë shpesh e keni parë me Albën, edhe në qoftë e shihni me vajzat e tjera, ai sërish debatet kryesore i ka me Albën dhe gjithçka tjetër lihet pas. Kjo dyshe është në krizë, pra Vedati dhe Alba. Dhe Vedati duket shumë i vendosur për të vazhduar një raport të ri, se çfarë fshihet pasaj na akoma nuk e kemi kuptuar. A është kjo një dëshirë vërtet e Vedatit për të ecur përpara dhe është vërtet ky pëlqim që ai ka për Roelën që e shtyn madje edhe të shkojë ta pres në aeroport kur Roela kthehet nga Amerika. Kjo ishte fort. Do t'ja lënë Roelës. Është sakrificë, është një akt heroizmi, pra që ja mund. Kangela akti heroizmi të marrje në aeroport, po hajtë. Është edhe një akt besimi ndoshta. Mi dhanë që në fillim një besim, mi tregu se që kam thonë edhe në Skype, që do t'jem këtu. Ajo ishte më shumë arsyeja për Roelën me prit mirë. Po mirë, në aeroport zakonisht të pret një person me cilin ti ke një lidhje të afërt. Pra ti do të shohësh në aeroport. Po, për Roelën në mëshkull. Le të themi një nga personat më të rëndësishëm që janë për ty në atë vend, vetëm kur është taksisti pastaj që s'ke ç'i bën. Po është rëndësishme. A ishte Roela Vedati personi që ti i prisje të shihje jashtë në aeroport? Jo. Ja, fare nuk ishte. Rëndësishme më ka surprizuar shumë. Më duk qest gentil. E nuk e prisa nga Vedati. Po, gjatë presë, që është smur. Alba, para se të shohim pjesën e parë të takimit, dua të pyes pak ty. E prisje që Vedati mund ta bënte këtë gjë? Vlen të rikujtojmë që ju të dy keni pasur debate aktive në vazhdimsi dhe ka qenë shumë e vështirë edhe për ne që jemi në studio dhe për opinionistët madje që të gjejnë vërtet një arsye të logjikshme pas krizës tuaj. Ndoshta më ka pritur ka orë filon dhe më ardhi. Mbaj frymën se më ekin pyeti mua, Alba e ke emrin ti, sa çif ke ti është avokati. Alba, ti ke pasur. Ndoshta ti ke pasur shumë çef me pa mund të ke orë filon. Me të drejtën, ju faleminderit. A është pabesi kjo? Po s'është ndonjë kështu akt heroizmi ose besimi aq shumë i madh se në aeroport shkojmë marrim edhe një njerëz që nuk e njohim për shkak se i duhet ndihmë, jo më. Po mua nuk më duhesh ndihmë, Alba. Mirë pra, s'shon ka ndihmë ta marrësh njeriu nga aeroporti, okay, kështu e vlerëson ju. Unë me qenë se nuk kam njëri këtu dhe në priti Vedati, unë e vlerësoj shumë. Thjesht atë ndjesi ma dhatë që në takimin e parë edhe në Skype, se unë jam i rëndësishëm edhe unë e dashta mi të regu se edhe unë jam i rëndësishëm për ta, edhe ajo ishte një arsye që unë e me shku në aeroport me pritë qëmë fillim. Dhe me qenë se përdojnë me Hunger Kate këtu në studio Roelën. Nuk e di pse më duket sikur gjithë veprimet që bën Vedati nuk i bën për t'i treguar Roelës se sa e pëlqen, po për t'i treguar Albës se sa e pëlqen Roelën në mënyrë që të ketë vëmendjen e saj dhe xhelozinë e saj. Shumë ke munduar shumë për ta marrë Roelën nga aeroporti saqë edhe pantallonat janë. Çka? Mirë. Atëherë. Çifë.
Sa i ka ndodhë një Alba, i janë gris pantalonat. Po. Dhe mi po. Po, ti të do unë, jetë drejtu me pantalonat. Qo, mbase nuk janë gris, mbase në shime sa është të shumë ka përdojnë nga rada. Alba, që do në thushtë një atë shyre të shumë? Alba, ti jemë në sinqert, mua më duke të shyre e që limë. Se ka ty përbal, nuk është nga rada. Nuk përbal meje, jo përbal meje, sa që qa është kjo gjë. Sepse ti e qunë që je me qëllime, me fokus, e kështu që çdo gjë që ndodhë rreth teje nuk është e pa qëllim. Të lutem, zotri Vedat, ne e shpjego pak këtë lloj gjesti. Si e ngrisur brejtë? Rastësi, dëpi pak energjisë. Do shte. E mja e mbyllë ka të tani. A, se nga për parë. Po jo, karshia është edhe që e ka synë, shka mi bështë ashtë. Pa dhe me shku i din të mbyllin këmbët, jo ashtu. Mirë, o i që mua ka njësur akoma me takimin, ju lutë, mos më lodhë me. Kalëm dhe pjesa e pare takimin, ku Vedati shko dhe me Roelë në aeroport. Me brek gjithme. Hello? Hello! How are you? Po ti qapën këto? Si jam të t'i dhërë une? Po të ti me qenosh? Mirë se erdhe. Oh my god, qa surprize! Shumë falem derit! Kjo Sky? Say hi Sky! Hi Sky! Kjo janë Sidorella. Po, Sidorella në Sky! O, kjo e ka frikë më duke. E përta shumë mirë, unë i adhuroj surprizat. Dhe nuk ma priste me në që a i do dhe bënda të gjë, por e kam pritur shumë mirë. E vlerësoj jashtë masë që a i kalën familjen e ti për mua. Se pritja se dërmirë është ashtë dhe të mungoj e qeni, dhe unë e isha me ta bitë që mos me mungoj. Në, unë e thoma timin, të ta mbaj dhe të ndi. Dhe më është përës, kjo është sikur unë. Në atë do fle. Unë e kam fletë pra me ta, ja dhërova aromën time. Mendoja se dhe qeni në Amerikë, edhe thashtë ta ketë nga të vetje. Edhe kështë të mës tani e vetën të vetme, dhe në aromën të ime, tjetë gjithë mund bashkë. Shumë bukur për do kësh. Edhe ti. Të ka rejnë një nuri pa parë. Unë që 6 orë të të pritë që të nda. Po, unë 20 orë të ti. Dhe mjavë është lullet. Po, dhe t'javë lullet pa tjetër. Ma jërë, qa e ma. Ha, special. Ha, sa të mira. Gjithë në detaje. Thank you, thank you. Edhe me ngjyrat e tua të preferume. Shumë falemderit. Majtë me ngjyrin ti më të preferume. Po, pra. Ajo gjest që soli qenushin edhe lullet ishte shumë romantike ndaj ti dhe a im ka thënë që nuk është romantik dhe pak nga pak për ndryshoj unë atë. Shkojmë këtu e kam veturën? Po. Po këtë kuferin e more për afat gjatë me nejten? Shumë gjatë. Shumë gjatë, a? Biletën nuk e kam e këthim. Se ki me këthim? Ja. A, kjo më pëlqenë dhe me thonë duhet të pregaditëm. Po. Dhe të apë derën. Që lullë të hajde? Oh. Opa! Hello, Sky! How are you? O, gju, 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 gju. O, bu, gju, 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 gju. Më së më lëpin nga putal. Kjo gjë më bëri të ndihem, si që tash dhe më parë, s'ku isha vetëm unë dhe Vedati dhe që në ushin ato momente. Ame, Rejla. Si kalon? Shumë mirë. Rruga, mira. Po. I ratove gjitha gjerat atje? Po, po. Që sa arrita. Dhe deri dje me ato po me isha. Të pëlqenë që shtë në flok? Po. Edhe mirë. E shkurtova për ti se ma dhave atëherë thave pak e gatë. Po. Dhe tani, falënderit shumë. Për flok tia, të thanë e sen? Mua më thanë më bukur se kajtë si ke pasur asë njerë. Tani të ka ardhë koha për me t'i prej për zditje, e din? O, pak fare. Pak, si gjithë. Do t'a lejoj. Tani që ja kam fillu me procedurën e prerjeve të flokëve, do t'me shku deri në fund. Okej. Okay. Do shta edhe na ndryshim ngjyrës. Si të duash, e bëjmë. Me të bëm pak. Kjo i bëjmë me bëm pak që ishtë dua unë. Si. Si dua unë me të pashtu. Si të. Po pak ma bjonde. Kje bëtë një gjë tjetër? Po, në fakt, për se të ike organizova të lokali im, një party. Parti? Me rezervime, po është një 70 veta. Okej. Dhe u mora me atë, me dekorimin, me gjëra kështu. E kam shumë qejf të bëj këto dekorime. Po është në takimin me Albën ishe shumë siklet. Po.
Alba është shumë e dashur nga publiku dhe normalisht unë do dal shumë negative. Tani në fillim. Po pse mendon ashtu? Sepse mënyra se si hyra unë dhe me shumë qëllime të forta është me në drejtim me Albën, domethënë e bën më bën mua të dukem keq, por e bën dhe Albën të duket keq në fund të ditës, sepse unë të thash kam hyrë me shumë qëllime të qarta dhe dola shumë negative, gjithsesi. Dhe kjo është që pse pe kam këtë ngjësi ndaj Relës, se është një person me ambicie shumë të mëdha ndaj, më i më thon gjitha vajzave që janë në studio, sepse vajzat që janë në studio ato i kanë veç bla bla bla, kurse Rojela faktikisht punon, domethënë vepron, nuk fol, po vepron. Edhe këtë unë sot e dalloj te Rojela. Ti kjo është një forcë që ti duhesh të tregosh, nëse ka ardhur me qëllime të qarta, ti do të tregosh edhe publikut se ti domethënë je real, çish thonë? Dhe ti tregosh se ti e ke qëllimet e qarta dhe s'ke çka çka merakosesh për Albën ose për publikun. Thjesht ti je ky person që pretendon ti jesh ndaj meje. Ishte shumë supportive ndaj meje dhe më ka dhënë një mbështetje që emocionalisht mua më duheshe në ato momente. Rikthehemi në studio me një anoncim, pastaj komentojmë pjesën e parë të takimit. Të lyesh shtëpi nuk është thjesht një zgjedhje estetike, por shumë më tepër. Shtëpia merr frymë bashkë me ju, prandaj duhet një zgjedhje e zgjuar dhe shëndetshme. Me Rali Color ju zgjidhni jo vetëm cilësinë, por edhe shëndetin e familjes suaj. Bojra ekologjike dhe antibakteriale, pa aromat pakëndshme, sigurojnë një cilësore dhe larg kimikateve, mykut dhe alergjive. Bojrat e Rali Color janë miqësore me ambientin dhe pa asnjë ndikim tek fëmijët. Zgjidhje estetike dhe shëndetshme për familjen tuaj. Rali Color, bojra ekologjike. Kthehemi në studio me vedatin i cili tani është zyrtarisht një shenjestër e Albës sigurisht, shpresoj që jo e Rojelës deri në fund të takimit. Vedat, çfarë gatishmërie? Lule dhe Arush Pellushi, nuk je dash original, më duhet ta them, nuk është hera e parë që e bën këtë gjë. O Arush, atë është diçka personale. Është diçka nga vetja që ka japme dhe kanë domethënie shumë të madhe për mua. Është. Po të më ketë gjithmonë afër vetes. Me parfemin tëm. Këtë ja tha në Albinës, po zgabojmë, apo jo? Hala ti s'kam dhënë Arush. Po, se ndoshta ma ke dhënë një Arush më qeftas për ditë lindjen time. Unë jo. Absolutikisht jo. A lejohet me u taku jashtë? Jo. E po? Sunon, ose ndoshta e ka pas qef, edhe ndoshta... Jo, pa me rak, s'kena sunime. I keni kontroluar i goca Arushët që keni marrë nga Vedati, mu të ka vëndu i kamerë të sytë? Kusht tjetër ka marrë Arush nga Vedati? Albina. Do më thënë ti pas ka Arushat me shumic. Atë që ka e ndje e baj, në atë moment. Po e ndje... Sa puna me shumic, qish me shumic, shkaj të fërë? Arusha për mua, Arusha për Albina. Po për ti ishte ma specialit, përshkru në ty. Atë përshkru në vetë vetën, se ishte një Arush si qenë, se ti i kime rak qenë. Edhe one logarita si pas... Edhe Gjizeles... Studimeve tua. Gjizeles një pulja kam dhamë. Zogs, po. Pas këtë tërkopshim zoologjik ti. Si pas personit... Si pas këtë tërkopshim zoologjik. Po pra. Dhe luatë... Mirë se këni arë të kopshim zoologjik, shka që thëmë. Rojla, po ti pëse ndikohesh, se ti në takime vlerësove shumë gjithë. Vlerësove shumë, por nuk e djeqë kjo që nga... Si baba gjushi vitë diri që e bëdhurata ave të Marusha. Po mirë, Rojla, ajo është e kalumja. Kam dollë me personin pyqe, kam dollë me personin pyqe. Edhe është e kalumja ime, tani jam me ty. Dhe të vlerësoj ty, të përshkruj ty në dhuratë. Edhe ti shti mu më thu i ki Arushat për të gjithat. Te kishe bërë diçka ndryshe atëre. Po ne për ty kam bënë shumë ndryshe, shkaj të folën, ati ti shkaj të folën. Të kam përshkru me një dhurat specifike dhe ti thu i ki për të gjithat. Atëre ti pe leni shonë stonën që në me shku nëjse të tjetër kush, apo si? Jo, thjesht nuk e prisa që ti kishe bërë dhurat atjera. Unë e vlerësova shumë, e vlerësoj dhe tani, së do më që ti dhe le dhe familjen të ndë që të vishë në aeroport për mua. Rojla, ti duhet t'jesh pak e kujdesshme dhe ta dishë në këtë program hidhen kunja gjatë gjithë kohës, për përçarje, program njëhet për këtë gjë. Unë e lërësoj që nuk e hëtë, por qesin e Vedati që e erdi aty, kur? Pastaj, ti mos harroj që i the Vedatit se ke marrë një bilet pak thim, e Vedati e mori shumë seriosisht të gjë. Shumë e mora seriosisht edhe i besoja, po ta shtuna me këtë fjallë po... Po mble me kuptu diçka tjetër edhe nuk ka interesant pitejve ma thonë tema. Qa po kupton tjetër o Vedat? Kush është gjëra tjetër që po kupton ti? Po kuptoj gjëra tjetër se ndikohet, unë e shoh se ndikohet. Ta është që është nga të Albës ndikohet shumë. Po mi ma thonë... A ki frikë piti kujna? O Vedat, ka sens ti thua shtiro Elus që
unë ty të personifikoj me një kafsh tjetër peluse, s'ka sens, është qesharaki, ti thua që shiko më su ofendoti se ty zgjodha qenun, se asaj tjetër si dhurova zok, dhe asaj më përpare dhurova tigër, që dhuroj ty Arush? Më thonë nuk ka sens, dhe ti nuk po kupton edhe që po të thot Roela, Roela thot, në qofse ti ndjen që Albinës të japësh një Arush, si ka mundësi që ndjesh dhe të më japësh dhe mua një Arush? Si e bën ti diferencë? Ora, diferencën unë e bën jo ne da jurë, se kuptoni kitë. Unë e kam përshkrujtë se e kam po, në për rritët sociale që i ka me rakë qëndë. Tha, që i vjen për Amerikën nëse kam ditë se dëve e pa bilet këthime dhe dhe e mure qenje me veti, dhe kaloj e kohën vetë në shpi, edhe e menoja me mendimet e mija strategjike, thash, që a bleni qenë, edhe flem me qenje nga që i mos të mërzitit për qenjen që e ka në Amerikë. Kjo është qëllimi. Qëndron, realisht, po e akuzojmë për kundra, zi, për mendimin tim është një ide shumë romantike dhe shumë e këndshme. Edhe këtë për në nëngërëson të une, kurse une, ti dushme, po mirë nuk në nëngërëson. Roela, ti imagjino, mësi ngosh ka thojnë qërë, ti ngoje dhe vlerësoje, ta kam bo me shumë shpirë, edhe i kam mendu, së unë e din këtu që unë i heci këto, kam qef me di që ku shije, me di që kanë e kam bo me je. Edhe ishte një sen, që qëmë fillim ti mësë muni vetë, ki ardhë këtu, imaginojshë atë qesh vetë, edhe ta kesh dikan që kime qafë në autën, kime menue. Vedat, unë me Arushin të në flesh donatë. Si? Unë me Arushin të në flesh donatë, duke ta më redu pashtë. E vlenësoj shtash po, që thave në fillim nuk më pëlqej. Ako ma është aroma i hotë e dega Arushi. Sve galatë. Shpresoj që të pëlqejn. Shumë. Edhe mos u ndikon nga qëtë. Si të mos... Kush folë? Nga personin nga qëtë. Da, ti duhet të kuptosh që Roela sa po ka ardhur, është shumë e që orientuar, do ndikohet, sepse merë sinjale të ndryshme si nga Alba, po si edhe nga ty. Nuk ose ti ke dhënë sigurin më të madhe dheri ta një Roela, se për mendimin tim ajo si do që tjetë, po e përbalon me shumë dignitet, edhe gjithë këtë tre këndshin në të cilin është futur, sepse dukshëm, ti dhe Alba nuk e keni mbyllur akoma hesapet me njëri tjetrin, pabarësi se e mërtisni këtë gjë, gjërat që ju thoni veprimet tuaja të trupit e tregojnë që nuk është mbyllur. Kjo që përpishu ti jesh pak më mirë kuptues edhe ndaj Roelës, që po të jep gjithë kohën e mundshme dhe po tregohet shumë qytetare, shumë e qetë në desa ti të marrësh vendimin që ti jesh totalisht i fokusuar te Roela. Po mirë, mirë ja Alonën, shumë e vlerësoj. Po është tipik kjo vajza që ka ardhur në Amerikë për mua. Edhe me ma tregu vetveten që unë më i besu kësaj, na. Nuk kam patjetër që kjo më i besu më në 100%. Unë do na me pas besimin te kjo tani. Edhe me ditën se... Jo, sepse ti gjithmonë kërkon që... Këtu e ke shumë gabim, ti gjithmonë kërkon që... Ti e në vajtë ato që bëjnë hapën e parë, që ti të kesh besimin të e kato, prit një sekundë. Êshtë ajo po e përsëris që u futë në mes të një mardhënje, dhe është mes të një tregonqë. Hapa i me parë këtu, se sa jaftje ti të ambash të një është apëse ajota. Po besimin të one dhe ta fitojsh, me kalimin e kosë, mas veprave tua dhe fitojsh besimin të one. Jo mas veprave të minja, se unë jam veç të onda. Së mu ta jap 100% unë të. Ti dush ma dhoni 100%, se unë jam këtu. Ti nuk dush mund dikunve, ti jet tani. Kurse une, hala jam... Besimi fitohet, unë po jemi një situatë që ti akoma s'ke mbaruar. Po fitoj besim të ti, pra. Edhe atë moment që ka fitoj besimin të ti, dojnë shifësh se une vetëm e vepra dhe ta jap besimin. Kjo është. Familja jote në shtëpi, nëna, familjarët që ti ke e shojnë këto e ndjekin marrëdhënien që ti të re që ke krijuar me Roela? Tani janë te po. Ço thon, çfarë? Nuk kam marrë hala vendim, ato i përpiqen me vendimet e mia. Po pra, po çfarë përshtypje të japin? Nuk pyeta për vendim. Përshtypje mirë. Përshtypje shumë të mirë, familjare, e pëlqejnë që herën e parë pëlqejnë. Unë kam përshtypje. Edhe vetëm thënë se shpresoj se është kjo çka tha. Edhe kjo është e kanë domethënie shumë të madhe se tani se je këtu unë, ndryshojnë senet që ishë janë njashtë. Edhe kjo mu dhëtë me ajope një frikë nga ti, se ta shmoni herë ndikosh që hala pa ja fillun takimi jonë. Ime po ka të drejta Ulona për atë pjesë, pra ajo është e re, ajo nuk e di si funksionon ta mamë, është sigurisht më shiko, ti del me Roelën, ke 3 muaj që del me Albën, të hesht i Alba, nuk hesht do të se është të pamundur të hesht Alba. Eshe si funksionon karma, për unë spisja vazhdimisht ty për pjesën që mos unë dikon nga tjere, tani vjen ti që jenë atë loj pozita. Oke, po ka dhe gëtë karma, Alba, ka dhe gëtë karma, nuk është gëtë karma negative në rasin e këti. E shef se çfarë do thot, po shpresoj që ta nxjerrësh mësimin nga kjo gjë. Dhe të mendosh pak më shumë Vedat. Nuk e kisha me ty, e kisha me Vedatin. Po unë me Vedatin po dal. Po më pëlqen që fliti Vedatit jo mua. Shef. Okej. Kjo të ngon ti. S'ka form. Kaç po them. Po Vedat, po i tregon ti kartat e tuaja që çfarë po të pengon që fjala mos ndikohet nga tjerët. E shef se sa keq është kur ndikohesh nga tjerët?
Deri diku? Sa i nuk është nëpër. Për ty mos flasim kështu në maksimum. Edhe si aeroplani që ngrehet, jo si aeroplani, po si ata rokaçieri që shkojnë kompleti. Vetë di nëpër nga dikush ti? Si? Je ndikuar nga dikush? Po, prit që do thotë jo, se normalisht do përgjigjet jo, se pranon asnjë. Unë kam diku në atë moment që kam po. Në atë moment që s'kam po, se e di, shumë mirë edhe din kët. Në atë moment që s'kam po, kam dëgjuar, po s'kam po, nuk kam diku vetoti. Po në atë moment që unë e shoh Nissan Mesin, normal që ndikoj. Çka të më thuin mua se ndikoj? Ti ndikosh nga opinioni i tjerëve për ta marrë aspektin e veprimeve të tjerëve. Deri tani kam diçka që s'u dëshmë po. E vërë këtë gjëtë, Alba, dhe shumë shpesh në program, Vedatit i është thënë që është një djalë që ndikohet nga mendimet të tjerëve. Unë nuk e vere. Pra i flasi në vesh dhe i pas ta i ndryshon sjellje. Në rastin konkrete ka ndryshuar sjelljen me Albën. Ti e ndjen këtë gjëtë e vetja? Ja, unë them ai ka hapur sytë. Më në fund ka menduar thell si çdo gjë. Po ka hapur sytë në takim me ty, akoma po i shef sytë të unë. Jo, tani jam të pozicionuar. Tani jam të pozicionuar. Se da shi edhe unë ty s'po të shof qartë. Shka s'po më shet qartë. Oke, kjo nuk është takimi juaj. Mënyrat e shikimeve që je duke i hedh. Edhe busë që nuk të marrë të zdi. Alba, nuk është takimi juaj, po du të marrë zhvëtatin, takim mere. Së është se du të marrë. Atere mos fërën takimi ti. Po kam barru takimi, këtu jemi për diskutime. Oke, da shi mos pretendoni si kur... Takimi sa filloj, takimi sa filloj, ka shumë pjesë të bukat tjera. Takimi ju ka filluar, kam barruar. A vande shi në pyqe me të mamë, pëse mund drejtojsh, kurse kundra kësojna, munohësh me kry dialogin në sekundë. Sepse s'kam pu me vajzat, kam pu me qunat, duke mund t'y homo, hetero kam thënë që jam, dhe ty e kam pasunën. Po jo, s'ka lidhje. Normale që po. S'ka lidhje. Ose nuk po ja del ose çka. Unë kam vërtetuar këtu që unë nuk merrem me femrat. Po ti kemi vërtetuar se karakteri tim që unë nuk merrem me femrat, po merrem me çunat. Rasti çka do të merresh me femrat si për pjesën e karakterit tim? Alba, mfal, ose nuk merresh me femra, po se si isha se më ndodhi ajo situata, se e pash në televizor tash i puna për të themi të nisës lekto, s'merrem me femra, thuaja diku tjetër. O, Roena, po jo, çfarë rritesh të themi nisi sa se mos preki fjala me shumë të kaluamës, edhe pra ka përgjigje shumë mira. Sa herë sa ti më pyetën çfarë ke marr vesh, edhe unë thjesht po tregoja çfarë ka marr vesh. Ka se ta vuri njëri. Ose ti ai ishte muhabet gjeneral që kishte fare lidhje me raportet ndërmjet me çunat. Domethënë, trego pak e drejtë mos na ofendon. Shumë e drejtë po tregohem, po ai ndryshon vazhdimisht aspektet e mia. Ty do bezdis, ty do bezdis çfarë vetëm ndryshon aspektin e fjalëve të mia. Nuk është normale kjo vazhdimisht. Alba, ty do blerë të flasë. Ty do bezdis, Roela, fakti që gjithmonë ndërmjet kur ju të dy keni takimet, kur ju të dy keni situatat me njëri tjetrin, del papritur gjithmonë kjo çështja e Albës edhe e Vedatit dhe Vedati e ushqen. Me bezdis shumë sepse është kur un po mundem të nis diçka të re me Vedatin, Alba është si ai voice në mbrapa kokës që s'të lë rehat. Po Vedati është duke leju, do thot që Vedati ka interes akoma. Akoma nuk e lejon Vedati, ti e duke leju. Po fol me qikë, mos fol me mu, bro. Po kjo smeret me femra, haruam na. Ti mi jep sinjale mu, qarë du të bëj? Për deri sa mi jep sinjale, po më nërë rrugë që unë smere me dhe të të shprehen prap diqka. Alba, në të ojnë me thikë, bam, bam. Fiton nga fakti që ka në kraj një vajz shumë të edukuar dhe shumë që ty të ruar, që nuk i kthehet me harbutëri, pa çka se në momentet të caktuara, kur ti ndërhyn gjithkohës, mund të meritoje edhe ndonjë ngritje zëri nga Roela, ajo nuk e bën këtë gjë dhe unë e përgëzoj. Ka ardhur me synime qarta, ka tipin e vet, ka karakterin e vet, shikon larg, nuk shikon afër, ka synimin vetëm tek Vedati. Po ti je gjatë gjithkohës realisht duke i prishur takimin dhe në momentin që ti thua unë nuk kam më punë me këtë djalë dhe as ajo nuk të flet, as ky nuk të flet. Mua kjo më bënd kuptoj që Ilona. Ego jote është ajo që thot unë i kam mbyllur me këtë djalin. Po në fakt, brënda vetes, do doje që gjithë të nga cmime të njallë një loj reagimit e Vedatit, dhe pse jo në basë të merje edhe një takim me të lutur, si që besoj se ty do të përqente dhe do e shikoj si një triumf të ndin personal. A Ilona, ta shi t'japet unë një përgjigje për të tani... duhet vlerësohet pak edhe fakti që normal më shqetëson pjesa që dalin të dy në takim prapë përmendet emri im, vjen këtu në skenë, bëhet takimi Saides, më shef mu me qeshur, vjen takimi Roelës që ta diskutojnë dy, prapë shef mu, prapë mjep rrug mu, më dëgjon mu se qarë flasë, qarë zboj, edhe mu kjo gjëta shiku edhe i po, pak jo. Se është e freskët e kupton, po, pra, kalin e pak është... ditë edhe për mu asë nuk do të komentoj fare, nuk do të më interesoj fare, po, ajo diferenca me Vedatin dhe ty është që ai të respekton ty dhe ti pikërisht dalte fjala ime, në Skype ti se respekton ata. Të shikoj në luaj, më të respektoj. Unë s'respektoj atë pse unë jam duke sharë dhe duke ofenduar Vetatin. Jo. Se ke treguar ti se ke respektuar ata. Pjesa që ai po mlen prap rrugë që ai të merret me mua. Se po e bën këtë Vetat, se kjo është e vërtetë. Në prapa skenë nga Smon Albën,
Je vazhdimisht duke i dhënë sinjale edhe në studio. Tani mos ta bëjmë edhe Albën sikur deliron, se nuk është e vërtetë. Nuk kanë çi jap sinjale. Ja, si po shih ti se po shih me ta. Shesh. Më fal, pastaj. Me Alba po ndot me këta të dy tani. Pi edhe pak se duhet. Edhe mbylli pak këmbët. E shep, ishte për ta. Ashtë, kjo e ka thonë vetë që ka të mellë mi korë mi, edhe mund po më pëlqenë mi korë. Këto nga smime... Ako mas kartë pranë vera për të korë, pritë ku e keti. Këto nga smime kam fillun që pite Albina, edhe vazhdimisht po vazhdojnë. Edhe në për atë arsye erdha këtu me disë me ditë kuptimin e fjalëve që ka i folë zonja Alba. Çfarë edhe aty për mua? Çfarë kuptimi prisket ti? Se ti duket unë kam marrë për ti, unë qëllimisht kam marrë për ti, po më ngu kjo shka thot ti prezencën tënde. Atëherë vetat, kthehemi pak mbrapa, me atë që the. Ti thua unë tani do të korr atë që kam mbjell. Çfarë ke mbjell ti pra? Sipas inteligjencës tënde. Është takimi yt me Roelën, ajo që ti ke mbjell për të shkaktuar këtë reagim tek Alba dhe ti tani po korr atë që po prisje? Pra a ka qenë kjo gjë e qëllimshme që ti të marrësh këtë revolt të Albës dhe ajo të kthehet tek ty? Shqip. Janë di gjërat në të cilën do t'i dallojna pak. Se që në fillim siguria ime që e kisha ndaj Albës e boni Albën të fluturoje pak. Ah, oh, kur fletë kjo për edhe... sigurit, fluturoje që i qëndroja vetëm këti. Vetëm flotrat më ngrejshin. Ate edhe... logarit të fluturim, që u fokusova vetëm dhe ty. Jo, prit, nuk e di. Ka dalet ludna. Në më thonë fillim ishte kjo që më dhasht ishëm sigurit. O, na lodhët, që të dy na lodhët, për zote. Okej, që tash vjen edhe të ti. Në më thonë që më fillim më dhasht atë sigurin maksimale. Maksimale, kërka nuk e shqipsh, atije. Edhe rrë thua shqit ti më konë fokusiot. Edhe po më pëlqejnë. Pa ta shëtë pëlqeja, më the që më pëlqejnë, a the që të fokusohem e të njëri ke gru, fokusova me vej pra të tërgove. Po ti e ditë që unë jam hakmarës. Ti i ke majka zjatës. Edhe ta shqipëm shemë unë dështë ta mirë me një tjetër person, jo, ti nuk po të pëlqejnë. A e mirë ti vedat një tjetër person, ku kjo të akim? Nisë të më të që të bëjatë kërë duke e thëmë, e isha i lumë tërë. Vendat, ashtë të po duke. Isha i lumë tërë, edhe jam i lumë tërë për Roelën, edhe shifët e pra paskena që tani. Po të që jakë marës, leri për paskena, nuk ka dalë, të takimi me Roelën. Shë po duke mund tani. Qita gjërë që ke për ti në takim, edhe që do e shojmë ne, këtu për i dhe bënzera. Pse? Ti akoma po bisedon me Alba. A tha Megi po kalojmë pak mbrapa, shti, mbrapa po kalojmë. Megi thoj nuk duat kalojmë mbrapa. Po nëse shikojnë atë pitash, po ti dush me më shiku mund pitash, jo mbropa. Leja ta shka ke mbropa, ti dush me shiku mund prej tash. O shëta, dhe kemi të rëzisi tani në këtë pikë për përfshit dhe mua. O thash, kthehemi pak mbrapa, nuk kemi disa sekonda mbrapa. Po korë atë që kam bjell, u më thash kthehemi mbrapa, disa dekada në parë. Po pra po, pa e shla, kështu e kuptoha. Ame Miki, ja ku janë të shenja që lidhet, Miki, ja ku janë të shenja që lidhet. E përmendi atë marjen, edhe të kam në shumë arsyetime dhe shumë besëmëshmëri. Mësi qirë këto, mund qirëm, mësi zanë të shka. Po qa po thua tje, qa po bën kontradiktor me njëra tjetërën? Step by step. Rojla. Step by step, step, by step baby please. Steps, po. What? Baby steps. Duhet të në diska, Rojla. Ta kimi është i gjatë dhe nuk do doja që të nëzitohesh që mas një për nesh në përfundime. Unë do të vazhdoj që pyjes në vazhdim që ne t'i shkojmë deri në fund. Dhe unë të premtoj. Dhe shpresoj që o ta mbaj dhe besoj që o ta mbaj dhe do ta mbaj që deri në fund të këtij takimi ti do kesh një pamje më të qartë asaj që është duke ndodhur mes teje dhe Vedatit ose mes Vedatit dhe Albës dhe me gjithë këtë treshën tuaj. Okej, të premtoj për këtë sepse jam e paqartë mbas edhe më shumë se ty. Tani, jo, Vedat. Vesha, vesha spigoni. Lutem, vesha, vesha spigoni sen. Me mua e ke maraton. Edhe maraton e ke po të njëoni lodhësh. Po prap, nëse jep vetës fuqi, do arrish aty na me mu bash. Një maratonin do bëjmë bash. Shpejt se i nxiton puna, ajo është 70 kilometra. Bëni bash, ti e pret të finishe. Ti ke shkuar me makinë deri aty. Ju do të sapir kontradikt me veten. Nëse më nash tash. Më dëgjoni pak. Alba, shqetësohemi pak se duat të jesh pak Roelën dhe Vedatin. Vedat, më gasmoj veshin pak më parë kur të pyetëm për kur pyeti Neda për familjen tënde se çfarë mendon për Roelën. Me së tjera është edhe që thon, inshallah është ashtu siç duket. Tani, unë kam krijuar një përshtypje që ti, dhe mendoj që kjo qënë ka pak në gen, është familjare, ju të gjithë jeni në pritje që vajza do të vërtetojnë veten për Vedatin e tyre të madhërishëm. Jam gabim apo jo?
Sakt që. Shumë mirë. Del të takim me Roelën dhe një nga gjërat e para që ti nuk ngurron të thuash është, ja thua si më të ëmbël se kshu je edhe pak i zgjuar, un pak nga pak ti do bëhesh siç dua un. Kjo mania jote për ta lidhur me atë që thash më përpara, që ti vajzat ti transformosh sipas parametrave që të pëlqejnë ty dhe un akoma nuk e kuptoj pse. Do me thonën, do e kuptoj shtash me një fjallë, se kam qëllime në të cilën unë ja të regoj prim fillim, për mës me dhonë gjenja, që në insër kjo me thonë, valla, jo, nuk të baj ata. Duhet kjo të përpichet me mu, që unë e mu përpich me këtana, është reciproke, po të qenë fillimit i të regoj, se qka unë... Nuk mund të ndryshoj në moshën, po bit do mbush 30 vjeç për pak, e kuptojnë? Po nuk ka puna të ndryshojsh, të mi respektojsh. Të respektojsh, është totalisht ndryshe. Po edhe nëse më pyetje me ndryshu, dush me ndryshu. Roela, po ti thësh që do të bësh bjonde. Kam qenë një herë. Si? Të më luash ti flokë bjonde. Po do t'i bëj unë. Se ndoshta m'pëlqejnë flokët bjonde, çka? Vetë, çfarë gjëra ka akoma Roela që nuk janë aty ku do ti? Për shembull, 2-3 gjëra që mendon që duhet ndryshuar. Shiko, unë edhe thash edhe atë, edhe po më vjen këtë se akonën edhe e Nisa që punon vetë, mu më pëlqen shumë një fejman që punon. Po në tani në lidhe me mund do shta nuk do të punoje, mo. Si the? Në lidhe me mund do shta nuk do të punojsh. Në lidhe me mund do shta. Se du të adi saksis se shka punon. Po ta them që sot që ajo gjë me mua nuk pad. Dhe përpichesh mu më ka me mua. Po pse nuk duhet të punoj? Po më duhet të punoj? Më falj. Po ndoshta, ndoshta jam jashtë, ja dhona tash ka kjo do që mos më punuaj. Po pse vendar? Po punon një film jo çe pa? Vetat, jo, e ke gabim, vetat. Po nuk e kam gabim, vesh një sekondë ta kallëzoj se kam gabim, si kena ka 30 vjet. I kena ka 30 vjet, do unë me kriju një familje dhe nuk duhen grajme me shkum punë dhe cullën me marrëti kushetë. Çka të folën? Po çfarë thua? Gruaja mund të bëjë shumë gjëra. Unë do me marrë familjen, çka po mendon ti? Gruaja mund të bëj shumë gjëra në jetën tënde, mund të jetë nën, mund të shkoj në punë, mund të ketë hobi, mund të ketë ëndra, mund të bëj të gjitha. E po duhet më nal pak ato na. Ata o zgjidhni një jetë familjare, o zgjidh hobin edhe me vepron një jetë. Nuk e di. Çfarë më vjen? Vetë. E keni mendjen di. Unë kam shkopin me një sekond të lutem. Megi ku e ke shkopin? Një sekond. Unë kam punuar që 16 vjeçë. Tani do unë çdo punoj dot me jetën time. Po ndoshta do të pëlqejë kjo. Merë shkopin. Po ndoshta do të pëlqejë kjo. Ja. Po pse si ti si e koncepton me vetë dyja? Ti si e koncepton që ajo trisi princeshë edhe ti le këtë kohë dhe bjeri dhe për mua. Po dëgjoj, po dëgjoj se mbas ai ka konceptin që Roela të zgjohet në mëngjes, ti vi majordomit i bëj çajin, ti e kurosi rrobat, Roela del mëngjes, edhe mbjell ato trëndafilat të baçave datit dhe do të shkojnë të dashur ato sot te fabrika, pastaj bën Roela gjumin e bukurisë pasdite, dhe ndark vjen Vedati me çizmet nga puna me atë makinën e vet edhe e merr dhe dalin. Ky është koncepti që ti ke. Pra ti thjesht Vedati do Roela që po dosh jep princeshë. Ke par kukulla më duket Vedat. Si? Ke par kukulla më duket. Vedat ka për këtë gjë të kesh partnerin. Po do të morësh ajo që do të morë mua në pikë. Vesh një sekond Roela. Të kesh partnerin. Okej, just one moment. Okej, vesh një sekond. A është më mirë? Bëno e sinqer. A është më mirë një tip sigurone që të kallëzoj që në fillim se shka du, a të njoni që ta fërkon shpinën, të merë në shpi, të thot po, masani të ndryshon këtë trokën, edhe masani të ndalëni. Po, unë nuk do arja dhe në pikës të shkojnë në shpi. Unë e pikë fillim, kallëzoj, që shku marë dhe shku ashtë. Unë do arja dhe në pikës të shkojnë në shpi. Në qëse ti jetë kështu që në fillim. Po juve ju pëlqen ta keni një që ashtu, që e pranon. Po masi të fani me thmi, masi ti asit një ndryshojnë se e në që ashtu e kena mentalitetin. Vedat, në rasim ndryshon. Sa vjetë që jetë njërë 34. Ka që pa aftje për të njohur femra që ke përballë, do me thënë ti i futesh një marrëdhënie me këtë vajzën që ka ardhë nga Amerika, që ka të reguar këtu, që punon, që është një vajzë kultivuar, ka një profesion të vetin, dhe ti thua unë këtë do të ndryshoj, po pse i futesh të rrugtimit të pamundur më djallë? Pse i futesh të kanë fajrë? Po mirë dhe si kjo, ala, nuk e di se shka bajnë, po ndoshta do i pëlqej ajo jetë me mu. Po pse duhet të pëlqej një vajzë 30 vjeçare që punon në një vend shumë mirë që të lër punën dhe të shkojnë pas vedatit të madhërisëm. Nuk do të pëlqej vedatit të madhërisëm, jam njëri prej 80% mashkëve që 20% femrave ose 30% femrave nuk i dojnë mi po të punu, se më shkon sabatit të shefi vetë. Okej, vetëm një sekondë ta shpjegoj pak mandrishë tash. Pse unë gjën time nuk e lëm me punue? Se më shkuat që ata i shefi me vones 5 minuta se fëmijës i ka dhënë shumë buk, edhe ai mi bërtit, edhe me ardhmë mbrëmje, me po të nervozit me mua, edhe me krijuë tensione me mua. Jo, unë me mua. Çfarë po thua more? Çfarë po thua? Çfarë po thua?
Fjalët e mia, fjalët e mia. Unë e thash përgjithësi. E thash përgjithësi, ti je shefi. Po ti duhet ta kuptosh punën tonë. Fjalët e mia më lart. Po mirë, duhet ta kuptosh se çka kam unë jetë sa ambicie dua nga mashkulli im në krah. Po mirë, ato ambicie anas, ai ke diskutuar me mua? Po. Çish që diskutu? As kemi diskutuar ne? Po, kemi diskutuar, po saksisht unë shka tipi te. Ti ke marr valizhën me Artu tash. Jo, më gjithë Amerik. Unë sa porosi tani. Unë edhe që jam këtu me valizhën. Ni profesor më shumë edhe më supa anglisht nëse. Unë edhe këtu punoj. Nuk do leun biznesin tim të falimentoj. Edhe këtu un punoj. Dhe punoj na bash. Nuk e përballon dot ti fare. Atëherë mirë, Rojla. Ky është Vedati. Dhe më në fundu prezentuat. Duhet të kështë bërë të gjohë për para. Me gjitha të, ju jape mundësin e jashtë zakonshme që u të vazhdojnë të diskutim në prapa skenë, jo tani, kur të baroj programi, okej? Okay? Por që ta dish, po të bëj një parantez të vogël, që ai Vedati jeton në Haraqin, ka kryuar atje perandorin e ti, dhe atje rekruton të gjithë njerëzit që ai do pranë vetës, dhe ai punon për t'i mbajtur të gjithë brenda perandorisë. Okej? Okay?